Irina Zeri është 46 vjeçare, arrestuar ditën e gjashtë nga policia e Korçës. Ndërkohë, banor të afërm fshinjtë të 46 vjeçares kanë dalë në shumë proteste për të kërkuar lirimin e saj, pas ngjarja e regjistruar vitën më parë, ka qenë thjesht një incident. Sa më parë të lirohet, sa më parë. Të mos ju i stres fëmijë. Të lash jashtë me lotë sy. Njëri më të mirë, unë kam komshi, kam në dera shpisë. Ka kaq vjet nuk kemi këmbër në vallë. Ka kaq vjet. Nuk e di. Ajo ka rritur dy djem, dy, një vajzë, një djalë si plumbaj. Ka një fëmijë. Si plumbaj ka. Edhe të arrijet ta marrin kështu. 25 vjetë. Tërë fshati është të lirojë sa më parë. Kaqë, kaqë, jeni me lotë në sy. I lutemi të tërve, gazetarve, shtetit, policisë të tërve, ta kthejnë sa më parë të fëmijë. Ngjarja ndodhi në qytetin e Diles të Greqisë në vitin 1995. Fshinjë tregon historinë që u ka treguar 46 vjeçarja. Ai u arratis 2 vite më pas nga burgu. 5 vitet e fundit ishte vendosur në fshatin e saj Miras, ku jetonte me bashkëshortin dhe dy fëmijët. Kur u prish sistemi, si që emigruan në të gjithë, emigrovi edhe Irena bashkë me bashkëshortin e saj. Atje lindi i vajzën. Si çdo nënë që i përkushtohet fëmijës, edhe Irena, fëmija kishte një mollë në dorë, kafshovi pak, Irena rendi që t'ja ishte nga goja të kafshatën të vogël. Jo se e mbyti Irena fëmijë. Krimin e ka pranuar në moment shoku. Ti gjyna, nuk ka nënë të botë, ta bëj atë, jashu. Momente janë, mund ta bëj zonjë njëri, atë, përse? Pas 25 viteve unë kujtua në ta ashu motrën, sot. Të mendoje këto që dy fëmijë kush i rriti? Atërë në qofë se ka qenë kjo e smurë. Fëmijët saj lindi, rriti mbajtë ekonomi, ndërtovi një shpi, një familje. Në qofë se Irenën e mbajnë, do shkatrojnë dy fëmijë që ka, do shkatrojnë një familje. Sot pas 25 vitesh nga jo tragedi, ta afërm të Irenës nuk e pranojnë sa jo ka vrarë foshnjë 9 muajshë. Nga prishja gjak nga ajo, edhe mund bëri një gabim ajo të ashtë se... Padashje, një gabim padashje, nuk jemi të... Se gjdo prinder, jini prinder vetë, gjdo prinder e bën atë gjë në fëmijën, vetëm e vetëm nga ajo e bëri, nuk e bëri se desh fëmijën e saj ajo që. Fëshirë i tregoj se vitet e fundit, ajo kujohi për problemet të shëndetit mendor. Ajo është e së murë, ajo është me i lasë, ajo është me fikriz, ajo është me të tërë. Si e rrë muar? Irena Zeria u arrestua të enjtën nga policia e Korçës në bashkëpunim me Interpolin pas 23 vitesh arrati. Gjykata e Lamias e dënoi me 20 vite burg. Për shkak të problemeve shëndetësore, 46 vjeçaria Irena Zeria është lënë në arrest shtëpie. Para tollave të zeza ka pohuar, mua më ka rënë nga dora. Nuk di detajet e ngjarjes dhe pse më akuzojnë për vrasje. Nuk mbaj mend si kam ikur nga spitali në Greqi dhe nuk mbaj mend si kam ardhur në Shqipëri.